Çfarë duhet të bëni nëse digjeni nga vaj gjatë gatimit? Aksidentet në kuzhinë ndodhin shpesh, më i zakonshmi nuk është askush tjetër veç djegja me vaj gjatë skuqjes. Pra, çfarë të bëjmë në këtë rast? Gjë e parë që duhet të bëni është të vlerësoni shkallën e djegjes, edhe pse një aksident duket i vogël, në fund mund të rezultojë i rëndë. Kjo është arsyeja pse ne duhet të vëzhgojmë me kujdes djegjen. Nëse është rozë dhe duket e freskët, atëherë është sipërfaqësore dhe kështu ajo mund të trajtohet në shtëpi. Nëse është e bardhë, gri ose e vjollcë, errët, zbardhet nën presion, ka dhe flluska me lëng, atëherë është serioze dhe duhet shkojmë tek mjeku. Më pas, hidhini shumë ujë për disa minuta për të kufizuar dëmtimin dhe për të zvogëluar dhimbjen. Në asnjë rast, uji nuk duhet të ngri ose të bjerë nën presion. Hiqni me kujdes veshjet nëse digje në trup, pasi pëlhura ruan nxehtësinë dhe mund të shkaktoj dëme shtesë. Ne harrojmë ilaçet e nënave dhe gjysheve tona dhe nuk vendosim pas dhëmbësh kos apo pas domate në plag. Aplikojmë një gjel qetësues i cili ofron lehtësi mbrëm plagët dhe parandalon infeksionin mikrobik. Mund të përgatisim aplikimin 3 herë në ditë. Në rast se djegja mbulon një zonë më të madhe të trupit ose vrem shenja infeksioni, atëherë duhet vizitoj më njëherë një mjek.